Bismillahi rrahmani rrahim Alhamdulillahirabbilalamin Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad Me emrin Allahut, mshiruesit, msherplotit. Falendrimet i takojnë Allahut të madhëruar. Paqja dhe bekimet e ti qofshin mbi profetin Muhammed, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin me përpikmëri deri në ditën e gjykimit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tema e radhës është mohimi i emrave dhe cilësive të Allahut. Mohimi i emrave dhe cilësive të Allahut ndahet në dy loje. Mohimi dhe përgënjështrimi ndodhë nëse dikush mohon duke përgënjështruar ndo një emër ose cilësi të Allahut, si për shëmbull mohon emrin Allah, ose i gjithë më shirëshëm, ose falës, ose mohon ndo një cilësi, prej cilësive të Allahut, si për shembul, gjithkrenar, mëshirues e të tjerë. Ky lloj mohimi e nxjerr njeriu nga feja. Mohimi në përmjet shëndërimit të qëllim të kuptimit të fjalës nga kuptimi i saj original në një kuptim tjetër. Kylloj ndahet në dy pjesë, për shëmbull vargu kuranor që thot. Kama, me thëllën, fi kauli i të ala, belja dahu me bësu të brend, ja Allahut është shtërënguarë ju lidhshin duart atyre dhe qofshin të malkuar për atë të që thonë. Për kundrazi, të dy duart e ti janë të hapura. El 64 Dikush me dorë të Allahut në nënkupton mirësi dhe bujari. Pas i kuptimi gjuhësor i fjallës dor në gjuhën arabe është mirësi dhe bujari. Nëse dikush vjen e thotë se kjo nuk është e saktë, ky person ka bërë mëkatë, por nuk kalon në kategori në mëhuazve të Zotit. Shëmbullit tjetër vargu kuranor, në surën El Kamer, 13-14, i cili thot. Fi kauli ta'ala, më thëran, Allahu Azza wa Gjell, të bi a Ndërsa nuhu në mbartëm në një bark të ndërtuar për i dërasësh dhe goshtësh, e cila lundronë të nën sytanë si shpërblim për nuhun, i cili u mëhua. Nëse dikush fjallën në nësytë tanë, e shëndëron me kuptimin në në tokë atona, në një kohë kur nuk ka asë një kuptim të tilë gjuhësorë. Në këtë rast, nëse kjo është bërë qëlimisht, atëherë përbën mohim. Emrat e Allahu të regon qënjën e përkryër, absolute dhe pa të meta të mbajtësit të gjithë shkaje. Për shëmbull, prej emrave të Allahu të është i gjithë më shirëshmi, që të regon për emrën dhe cilësin e ti, që është mëshira. Shembul tjetër është madhështori, që të regon për emrën dhe cilësin e ti, që është madhështia, krenaria. Cilësit e plota dhe të përkryra të Allahut janë largë gjdo të mete, për shembul mëshira, falja, dhurimi, furnizimi, e kështu me radhë me të gjitha cilësit e ti. është dëtyre besimtarit, ti pranoj emra dhe cilësit të Allahut, me pasqyrimin më të bukur që lidhet me krenarin dhe madhështin e ti. Pa i ndryshuar dhe pa i shëndëruar apo më huar ato, si edhe pa pyetur se si janë këto cilësi, dhe pa i shëmbëllyr ato me cilësit e krijesave të tjera. Ka prej atyre që pranojnë vetëm 7 cilësit të Allahut. Ka gjithashtu prej grupeve që kanë pranuar emrat të Allahut dhe që kanë mëhuar cilësit e ti si dhe ka prej grupeve që kanë mëhuar të gjithë emra dhe cilësitë e Allahut. Grupi i shpëtuar i ehli sunetit i pranojnë të gjithë emrat dhe cilësitë e Allahut në mënyrën më të bukur që përshtatet me madhështinë dhe krenarinë e Allahut të madhëruar, pa i ndryshuar dhe pa i shndëruar apo mohuar ato, dhe pa pyetur se si janë këto cilësi, si dhe pa i shëmbëllyer ato me cilësitë e krijesave të tjera. Allahu thotë: wa qawlu Allahi ta'ala wa hum yakfurun dhe ata nuk e besojnë të gjithë mëshirëshmin. Erradh 30. Në këta jetë, bëhet fjalë për kurejshët të cilët më huan emrin e Allahut i gjithë mëshirëshmi, por nuk më huan eksistencën e Allahut. Ky varë kuranor të regon se a që më hon një emrë të Allahut, ka më huar Allahun e lartësuar. Në trasmetimet e sakta të imam Buhariu dhe muslimit, thuet se Aliu, zoti që ofti kënachur me të, ka thënë, folu një njerëzve me gjuhën që kuptojnë. A doni të përgënjështrejnë Allahun dhe të dërguarin e ti? Në kohën e Aliu, të radi Allahu anhu, kishte për atyre që silnin histori dhe përkujtimet të ndryshme, që mund të ndikonin negativisht e kënjerëzit. Pra ndaj dhe Aliu u tha thënje në lartë situar, me qëllim që të mos provohen njerëzit në fejnë e tyre, duke përgënjështruar Allahun dhe të dërguarin e ti. A i që i përkujton njerëzit duhet të jetë vigilant, gjatë mësimit të fejes për qështje si njëhësimin e Allahut, adhurimin e ti, si dhe ti qortoj që, që të mos bije në gjunahe. Por nuk duhet që të flasë për qështje që ata nuk i perceptojnë dot, si për shëmbull zbritje e Allahut në qëllin e dunjas. Njerëzit e thjesht e kuptojnë se po zbritje e Allahut në qëllin e dunjas, që i do të jenë si për ti. I lartësuar është Allahu, lartë nga gjdo e metë i kërkoj mbrojtja Allahut nga kjo loj kuptimi. U a bëjmë të qartë njerëzve se Allah zbret në qelin e dunjas dhe zbritja e ti nuk me në me zbritja në kryesave. Pasi Allah u thotë në surën e shura një mbëdhjet, Kama kala Allahu Azza wa Gjell, lejse ka mithlihi wa hua sëmiu lëbësir. As një dhe as gjë nuk i përngjeta ti. Pra zbret me madhështin dhe krenarin e ti, ndërko që a i është në arshin e ti. Jemi lajmëruar se Allahu zbret në qelin e dunjas dhe nuk jemi lajmëruar se si zbret. Për cilësit e Allahut nuk lejohet të pyetet si. Ky është besimi e hli sunetit. Mjafton për muslimanin e zakonshëm që të kuptoj në mënyrë të përgjithshme që Allahu zbret në qelin e dunjas dhe të di mirësine madhe të kësaj kohe në të cilën zbret Allahu në qelin e dunjas dhe t'i drejtojt ati me dua. Êshtë transmituar se një person u trondit, kur dy gjoj një hadith në të cilin për mëndëshin cilësit e Allahu të madhëruar, dhe dikush ju rejnë ato, ndërko që e kishtë dhe tyrë t'i pranonte. A nuk e dalojnë të vërtetën nga e kota? I pranojnë ato që janë të qarta e me kuptim të drejt për drejt, dhe shkatorohen e nuk i pranojnë ato vargje që nuk janë të qarta dhe kanë kuptim alegorikë. Shëriati Islam ka një regull i cili thot se të paqartat që janë të pakta në numër, shpjegohen në përmjet vargjeve të qarta. Ndërsa përsa i përket atyre që zemrat e tyre janë të prirura drejt të pavërtetës dhe të humbërës, ata pranojnë ato vargje dhe tekste që nuk janë shumë të qarta, dhe mohojnë ato vargje që kanë kuptim të qartë dhe të drejtë për drejtë. Allahu në ruajt nga gjdo e pavërtet dhe shtrembërim. الله نلليذ يا مكة، فوتنا بِنَتِي ولهذا قال الله عز وجل: هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، ثم قال: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. نسأل الله السلامة والعافية، فأهل الزيغ وأهل, وأهل الضلال يأخذون المتشابه ويتركون المحكم ولهذا قال فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. أشتعيت كاش بالورتيو محمد ليبرن disa vargje të të cilit janë të qarta e me kuptim të drejt për drejt. Ato janë bazat e librit, kurse disa vargje të tjera janë një kretësisht të qarta. Ata, zemrat e të cilve prire në drejt të pavërtetës, ndjekin vargjet më pak të qarta. Duke kërkuar të kryojnë për shtjelim dhe duke kërkuar t'i komentojnë si pas dëshirës. Por kuptimin e tyre të vërtetë, e di vetëm Allahu. Ndërsa ata që janë të thelluar në dituri thonë, ne i besojmë Kur'anit. Të gjithë këto vargje, vargje të qarta dhe alegorike, janë nga Zoti ynë. Këtë e kuptojnë vetëm njerëzit e mençur dhe të logjikshëm. Ali Imran 7 Kur dëgjuan kurëshët që profeti Muhammed alayhis salam përmendi emrin e Allahut që është i gjithëmshirshëm, e mohuan një gjë të tillë pas kësaj zbritja e jetës kuranor fa anzal allah fihim wa hum yakfurun bir rahman dhe ata nuk e besojnë të gjithë mëshirshmin errad 30 një prej mushrikëve kurajsh suheil ibn amir që u dërguar nga kurajshët tek profeti muhammed alayhis salam për të dialoguar në marrëveshjen e hudejbijës kur e urdhëroi profeti muhammed alayhis salam që ta shkruaj shprehjen me emrin e allahut të gjithë mëshirshmit mëshirë plotit. A i i përsa i përket të gjithë mëshirë shmit, nuk e dim kush është. Nuk njohim mëshirues tjetër, përveç se Rahman, El Jemame, mëshiruesi në Jemames. A e mëhonin emrin e Allahut, por nuk e mëhonin eksistencen e ti. Profeti Muhammed a.s. në mek njëherë, kur ishte me balin në tokë pra në seqde, e nisi lutjen e ti duke thënë, O oh Allah, o i gjithë më shirëshëm. I dhujtarët kure dhe gjuën këtë duke u lutur në këtë mënyrë thanë, shihni, pretendon se adhuron një zotë të vetëm dhe u lutet dy zotave, edhe Allahut, edhe të gjithë më shirëshmit. Me njëherë pas kësaj zbret a jeti i Kuranit. Fëkale Allahu Azza wa Gjell, u lidru Allaha, u lidru Rahmana, e jemma të dru. Thuaj, thyrni Allahun, ose thyrni të gjithë më shirëshminë, Me cilin do emër që ta thirë një atë, a i ka emrat më të bukur. El Isra 110 Emërtimet e shumë ta nuk tregojnë personat të ndryshëm, por tregojnë për madhështinë e Allahut, kënë dhe gjithë pushtetin e ti. Allahu gjithashtu thotë, <të> Qal Allahu Azza wa Jall, Walillahi l-asma'u l-husna fad'uuhu biha, وقال الله عز وجل الله لا اله الا هو له الاسماء الحسنى الله تي بركاسن امرات مته بوكور انداي لوتوني اتي ال 180 Gjithashtu, Allahu thot, Allahu t'i përkasin emrat më të bukur, sure ta ha tet. Êshtë transmituar se profeti Muhammed a.s. ka thënë, Allahu posedon 99 emre kush i mëson dhe punon me këto emra, do të hyjë në xhenet. Vargjet e Kuranit ndahen në dy grupe, vargje që nuk janë të qarta në mënyrë të përgjithshme dhe kuptimin e këtij numri të pakët, versete shkuranore, nuk e di askush. Grupi i dytë janë vargjet kuranore që nuk janë të qarta në mënyrë të pjesshme. Pra janë të kuptueshme për një pjesë të njerëzve dhe nuk janë të kuptueshme për një pjesë tjetër po për cilëm një shëmbull për grupin e parë. Allahu në ka lajmëruar për cilësit e ti, por nuk në ka lajmëruar se si janë ato. Për këtë ka ardhur vargu kuranor që thot, Wa fi qawlihi azza wa jall wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah Por kuptimin e tyre të vërtetë nuk e di askush veç Allahut. Ali Imran 7. Nëse ndalemi në fund të këtij vargu ku thuhet ndërsa ata që janë të thelluar në dituri thonë, ne i besojmë kuranit. Të gjithë këto vargje, të qarta dhe alegorike, janë nga zotë ynë. Këto e kuptojnë vetë të mjerëzit e menqur dhe të logikëshëm. Ali Imran 7. Këtu është fjalla për grupin e dy të ajeteve kuranore, që janë të qarta në mënyrë të pjeshme, pra janë të kuptueshme për një pjesë të njerëzve dhe nuk janë të kuptueshme për pjesën tjetër. Emrat dhe cilësit e Allahut bashkojë në disa gjëra dhe ndahen në disa të tjera. Për shëmbull, lejojë të betohesh në emrat dhe cilësit e Allahut, të kërkosh mbrojtje dhe të bëshdua, të lutesh me to. Ndërsa ndahen nga njëra tjetra në rastë si, të si, lejojë të përdoren në emrat e Allahut në shenja dhurimi dhe roberimin dhe i Zotit. Ndërsa e njëta gjë nuk lejohet me cilësit e ti po japim një shëmbull. Lejojt të lutësh duke thënë, o Allah, o i gjithë më shirë shëm. dhe nuk lejojt të lutësh duke thënë, o më shira e Allahut, më më shira.